Kontrolli i lartë i shtetit vjen në panajirin e librit me 18 tituj të shtuar. Kolana e këtij institucioni përbohet nga 95 votime, ndërsa deri në fund të vitit kryetari Bujar Leskaj thotë se numri do të shkojë deri në 100. Librat ndihmojnë audituesit për forcimin e kapaciteteve të tyre, por edhe ndarjen e eksperiencave. Votimet tona i shërbejnë rritjes së transparencës dhe llogaridhënies, duke bërë një hap të rëndësishëm sasior dhe cilësor në kontributin profesional ndaj mirë qeverisjes përmes bërjes publike dhe transparente të gjithë veprimtarisë së institucionit dhe rritjes e forcimit të kapaciteteve në fushën e auditimit publik. Ky është viti 6 që Kontrolli i Lartë i Shtetit merr pjesë në panajirin e librit përmes analizave dhe raporteve audituese që pasqyrojnë historikun dhe strategjinë e KLSH-së.